Në salonin e qeramikës dhe sanitaris Bega, po ankohen se tensioni dobët energetik që dyherë po shkakton prishje të pajisjeve në lokal. Pronari jeton Bega thot se biznesi tyre po përballet me një mori problemësh nga furnizimi i dobët me rrymë. Kena pos para me 13 janar, këgje në kanë shaktu dome pej, do me thonë pej kejtësit, rjeti është i rrimës shumë i dobët, kena pos dome këgjët moja, edhe nuk ka përsëriti njëjti dam tash, dhe me thonë ka pos janë prish kompjuterat, shtëpiza që ka pos gjitha, instalimi kamerav, edhe domet tjera, dhe me thonë reklama që ka drita instalimi e rrimë më skrejt. Drejtues të këti subjekti afaris tanë se probleme me tension të ullët e energjisë elektrike ka e tërë kjo lagje fshatit Prelez. Ata paralajmrojnë edhe padinda i kecit që akoma nuk intervenoj për sanim të këtyre të lasheve. Kemi na vetëm na probleme me rrim komplet logje prelezit këto, kreve ju kanë shaktu dome, do me thonë kena pa dit, kena që se nuk morin mosa keci dishka për me regullu, na do të me ngrit një pa dit. Bile jeton Bega nga saloni qeramikës dhe sanitaris, thotë se rastin e kanë denoncuar edhe në polici. Bënd të ditur se janë në bisedime me banorët e këtushëm që të nisin protestat në shenjë revolte për prishjet që po ndodhin në biznes shkaku i rrymës. Pa tjetër, se ata nuk po morin mosa që me ardhë, do me thonë, na kena probleme, mos me thonë, gjdo njëherë njoft kena problem prishën, do me thonë, qka ko aparatur me rrymë, kena probleme. Bega post të tjera shkërkon nga keci që të ndërtoj komplet rjetin e rrymës në këtë pjesë, nga se rjeti aktual përçon energji të jetë dobët.